Gjykata e posaçme antikorrupsion pritet të vendosë sot fatin e dosjes hetimore për inceneratorin e Fierit. Gazetari Edison Vatnikaj ka ndjekur në vazhdimsi këtë proces dhe do e kemi në lidhje direkte. Edison, të përshëndes, çfarë pritet të vendoset sot? Të përshëndes edhe unë Anila, në fakt në orën 10:30 do të jetë gjykata posaçme, e cila do të japë një vendim nëse do të kalojë çështja e inceneratorit e Fierit për gjykim apo do të rikthehet spakut për hetime më të filluara. Në fakt janë 20 të pandehur, të cilët janë bërë pjesë e dosjes së inceneratorit e Fierit, të përfshirë në korrupsion dhe të shpërdorimit të detyrës. Interesante është se në 18 prej tyre kanë kërkuar që janë drejtuar në fakt gjykatës për të kërkuar gjykimin e shkurtuar, çka në fund të gjithë procesit të gjykimit do përfitojnë 1/3 pra të dënimit, uljen e dënimit. Vetëm 2 prej të pandehurve nuk kanë pranuar në fakt gjykimin e shkurtuar, bëhet fjalë për Etleva Kondi dhe shtetasin italian Giuseppe Cifaleone, të cilët kanë kërkuar që nga gjykata të gjykohen pra me proces normal dhe proces të zakonshëm. Mes të pandehurve në fakt që kërkojnë edhe uljen e dënimit me aplikim të gjykimit të shkurtuar janë edhe ministri, ish-ministri i mjedisit zoti Lefter Koka dhe ish-deputeti socialist zoti Jalçi Blaku, të cilët janë marë të pandehur dhe janë tashmë në gjykim për dosjen e inceneratorit Elbasanit, i cili dha vendim pak javë më parë ku kaloi për gjykim. Sigurisht tashmë do të jetë në fakt interesante dhe për personat e tjerë të cilët janë pjesë e aferës së inceneratorit i Fierit dhe do të jetë gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, nëse do të vijojë pra që kjo çështje të kaloi për gjykim. Në rast se gjykata vendos pra gjykata seancës paraprake vendos që çështja të kaloi për gjykim, atëherë do të jenë edhe 3 seancat e tjera të cilët do të zhvillohen gjykata e posaçme. E para do të jetë pretenca e prokurorit që do kërkojë dënimin pra për të personat e pandehur, cili është dënimi i tyre. Seanca tjetër do të jetë mbrojtja nga avokatët dhe më pas do të jetë një seancë veçante, e cila do të jetë vetëm shpallja e vendimit. E njëjta situatë do të jetë edhe me inceneratorin Elbasanit, ku të përfshirë janë edhe ish-ministri Lefter Koka dhe ish-deputeti socialist Alçi Blaku. Kujtojmë këtu në fakt që dy ish-zyrtarët kanë qenë mjaft pra kanë folur në gjykatë para trupës gjykuese, ku kanë shprehur në fakt që nuk kanë kryer asnjë shkelje ligji, janë në kundërshtim me të gjitha pra situatat të ndodhura, nuk kanë vepruar sipas ligjit, ndërsa zoti Lefter Koka ishte ai që ndoshta ishte pak më ndoshta më i irrituar me gjykatën, duke e përmendur kështu në fakt edhe të gjithë denoncimet të bëra nga Monika Kryemadhe. Ndë nga ana tjetër, zoti Blaku tha që unë kam qenë vetëm sekretari i përgjithshëm dhe të gjithë punën pra e koncensionit është bërë nga Komisioni i Vlerësimit të Ofertave, pra ajo është personi përgjegjës për këtë situatë, por sigurisht është ende e paqartë se si do pra do vijohet. Paktën nga Elbasani ka kaluar për gjykim dhe tashmë do pritet të fillojnë 3 seancat e tjera, të cilët do të jenë vendimtare për dosjen e inceneratorit të Elbasanit. Nga ana tjetër, Fieri pret sot vendimin. Kur mund ta kemi këtë vendim, Edison? Sigurisht sot do jetë vetëm shpalli vendimi, pra nuk do ketë shumë vonesë në seancë, pasi të gjithë të pandehur të cilët janë marrë kanë dhënë edhe mbrojtjen e tyre, kanë thënë edhe fjalët e tyre, janë edhe përfaqësuesit e bizneseve të cilët kanë qenë pjesë e inceneratorit të Fierit. Në orën 10:30 të gjithë avokatët do të jenë të pranishëm brenda seancës aty ku gjyqtari do të japi edhe vendimin për inceneratorin e Fierit. E qartë. Faleminderit Edison për raportimin, do mbetemi sërish në komunikim. Faleminderit ju.